Në nderuam, një shpjegim shumë i shkurtër sa përket Sociale, është një website ku mund të më shquat gjitha statistike në përgjithshme, domethënë të YouTube channelët, qofshin ato tuaja, qofshin ato dikujt tjetër. Website bën një analizë të përgjithshme, po ashtu domethënë nuk është 100% e saktë, themi ashtu se fiton në ditë se so fiton një program, një YouTube channel, po prapërsisht domethënë e bie ato opsionin bos shiqojmërisë që këta e kanë. Okej, ta zomë se na po e kërkojmë channelin tonë në YouTube, që kemi Shqip, tani është i ri, nuk i ka ndoshta edhe një vit që kam krijuar. Do e hopim këtë channel dhe shiqojmë domethënë prapërsisht statistikat e tyre. Okej. Vetëm klikojmë për momentin, nëse nuk e dim URL, mundesh me marrë shumë të tjerë, domethënë nëse shkon në YouTube, ta zëm shkojmë në Keshilla Shqip, mundesh me marrë këtë URL, kjo quhet edhe si URL, e kopjon, vije drejt e kalon edhe kërkon search, mënyrë automatike ju bie këtë channel. Nëse nuk e dini, edhe ta zëm keni vrejt që e kemi OXCOS Keshilla internet Shqip, mundeni vetëm këtë me marrë, e kopjoni drejt këtu, edhe vije së opcion, domethënë i gjeni two results, në këtë rast kam më shumë se një channel, kështu që i përshtotet domethënë kësaj fjalisë, prandaj edhe i bie së opcion. Nëse klikojmë të zëm channelin e parë, kjo është channeli im, atëherë tregon e shfaq domethënë banerin, shfaq edhe sa ngarkime kam, sa video kam ngarkuar, për moment ta zëm 112, subscribe kam 758, video views 328.556, country prej domethënë shtetin cilën është krijuar, kjo është GB Great Britain apo Anglia, channel say people, domethënë kategoria si specifikojmë ne, edhe krijimi domethënë kanali krijuar në 2013, por nuk është përdorur, ta zëm, kam filluar me ngarkime të videove, nuk i ka asnjë vend ndoshta që kam filluar me këtë krijim të videove. Pastaj edhe gradën tregon, këtë rast C nuk është edhe e mirë, për shkak që O+, këtu janë njerëz që kanë kategorinë e parë, pastaj shkojnë domethënë me kategorinë B, C e këtu me radhë, po nuk është keq si fillim domethënë, për shkak që kam filluar vonë. Tregon po ashtu se so ta zëm në muaj këtë channel fiton, prafërsisht domethënë edhe so në vit fiton. Kjo është një statistikë e tyre edhe pse nuk është statistikë saktë. Që pastaj nëse shkojmë edhe poshtë, shiqojmë domethënë edhe statistikën ditore, siç e sheh, për çdo ditë domethënë tregon Monday, Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, gjitha këto domoni specifikon se sa prafërsisht fitoj. Këtu e shfaq domon 0.06, ka nuk është e saktë me 0.89, prapë nuk është e saktë, sepse prafërsisht domethënë gjithmonë e merr mesatarin e kësaj se sa fiton. Unë vërtet për momentin nuk jam prej këtij kanali, nuk jam të fituar, jam të fituar prej kanaleve tjera, por këtë statistik apo këtë website e shqua vetëm nëse jeni të interesuar vërtet të shiqoni kanalet ndryshme, kur ju bëni kërkime, dëshironi të krijoni një kanal në YouTube, edhe dëshironi të shiqoni kanale në atë kategori që ju dëshironi të krijoni një kanal, atëherë mundeni me orë këtu edhe me shiqua prapërsisht se sa fitojnë ata që a ja vlen apo ju që të krijohet një kanal në atë kategori. Qëllimi im më shumë ka qenë ndihmues, them të vërtetën, për shkak që nuk gjejmë sot video që krijohen gjuhën shqipe, të paktën të informohen për informatikën, edhe pse ju ndihmoni edhe njerëz ndryshëm që të fitojnë para online me YouTube. Kam pas jashtëzakonisht edhe komente, po ashtu kam pas edhe pyetje ndryshme që më kanë pyetur se domethënë fol disa video që unë kam krijuar në YouTube, po ashtu edhe shumë njerëz kanë filluar të fitojnë para online. Sepse ka pasur prej atyre që kanë pas YouTube channel, qofshin ato ta zon prej mediave, qofshin prej persona individëve ndryshëm, kanë pas video të shumta, po gjithmonë të lidhura me një agjencion apo me dikë tjetër që ka ditur, ka pas një ori sa përket kësaj. Po me shiqimin e videove është një opcion, njerëz që kanë shumë të thjeshtë, domethënë mjafton të kesh një YouTube channel monetized me Adsense, po ashtu edhe një Google Adsense kuptues që ta keni, bën lidhje në saj YouTube me Adsense që gjitha klikimet të shkojnë drejt në Adsense, po ashtu në Adsense pyqesh domethënë edhe shton mënyrën e pagesës, si dëshiron ti të paguash
as ato fitimeve që merr nga YouTube channel, edhe gjithçka do të thonë Google bën edhe pagesën në mënyrë automatike kuptohet drejt për drejt nxjerrë llogarinë tuaj. Ky është ai procesi i përgjithshëm domthonjë që shkon, është jashtëzakonisht shumë i thjeshtë. Po ashtu do të thonë fori kësaj ndime, shumë persona, individ që nuk e kanë posur monetized gjitha, por nuk kanë ditë se si shkon procesi, i kam mësuar edhe procesin edhe sot ta zëm merr një pagesë të mirë mujore nga kanali i tyre YouTube. Ky është domethënë social blade, website, nëse dëshironi të monitoroni, të shiqoni domosdoshmë se sa fiton një individ, një kompani, një biznes, pa marrë parasysh se kush janë ata, atëherë mundi me këto vetëm përdorni URL apo username edhe ju shfaqet edhe mundi me shiquar pika shkruar domosdoshmë se sa parafërsisht gjithmonë parafërsisht tem, sepse unë shkoj nëse thot 0.88 me 14 sterlinga angleze, unë parafërsisht shkoj prej 5 deri në 6 apo edhe maksimumi 7, varësisht nga dita, nga njëherë mundet me shku kështu. Edhe e merr atë shumën se sa mund të fitoj domosdoshmë një kanal. Kështu në këtë mënyrë domosdoshmë shkon në procesi online i një kanali dhe fitimeve të tyre se sa bëjnë ditore, mujore, vjetore gjithë këto me radhë. Faleminderit edhe një herë, ishte një video si stash në pika të shkurta, veç që shpjegoj nëse keni kurreshtje vërtet dëshironi dini për një kanal se sa fiton, atëherë ky është ai website që mundeni pika shkurte me monitoru, duke fillu prej uploads, sa video kanë ngarkuar, tek sa subscribe kanë, shikueshmërinë e përgjithshme, domethënë kjo është 328.556 është shikueshmëria e përgjithshme prej kohës që unë kam filluar të ngarkoj video domethënë këtu, ashtu mundi me ditë prej cilë shtet vije, edhe kategorinë se në ka zgjedh, edhe kur është krijuar ai kanal që të keni domosdoshmë njëri parafërsisht sa përket kanalit që ju vizitoni. Faleminderit edhe një herë edhe shihemi në video tjera.